Folni kush ju kallzoi kaçakve me u tërhjek? Folni po ju thom! Kush ju kallzoi? Thanë që dikush i kish ju lisat deri aty te veni ku ka nejt kaçakt. Jo hej, e zoti mos e lasë pa e marru ato që e paska bo këtohën. A pe sheh more Faik që ka hala shpiuna këtu n'mesin tonë. Pse po rren? Nuk ma pin duhanin mu kushtinës, o Beqir. Vallahi nuk po të marr vesh. I ki 24 sahat me lo veten. Ose kemi harru ti ato 1000 dinar. Niko nuk ka kurrfarë faji. Tash të kallzoj unë kush ka faj. Kryt nalt vllazën. Arifi ra bash qysh i ka hijeni kaçakut. Në luftë për lirinë e vatanit. Ai, kujtova që jo vra Ramizi. Se besa u gëzova. Hallall të koftë Ajkun. Secili shok që dahet prej neve, len shpraztinë qetë edhe në zemrat tona. Veç liri pa gjak nuk ka. Fati i keq të paska përcjellë. Djemtë dy të kanë dekë. Jo besa, Nuk kanë dek dy. Një ma kanë vra e tjetri si me pa dek. Njerëzit që të kanë nimu në aksion, kisha thonë me rujt, se ai Ramiz banditi është tu i lyp për tokë e për qiell. Po Veniku ka rëndësi shumë për neve. Ai Beqiri nuk është diçka që çon peshë shumë. Luftë është. E luftë as dasëm pa mish nuk ka. Ani masi po deshe kaq shumë. A e din kush jau kish çu fishekët e bume kaçakëve? Dola pak me ec. Thash mos pe shoh shokun tem Nikon. Mal. Qysh the emrin e pat? Po nuk e njeh bre ti? Evladin që ta ka falë Zoti, ruje fort. Se nuk ki ku e qënë. Por gjaki yt, shpirti yt. Mehmet, a po më kallzon, çka bo me djalë temin? Bonu i fortë Qerim. Djali t'u ka vra. Po ku rrin ai? I kajt është? Ka e njeh ti? Unë e pashë në sytë e tij që e ka marrë malli me të pa. Fundin e fundit të ka evlad. E pra, ky është hapi i parë që duhet me bo na për me ju pajtu. Po shkoj, bëma çka të bëma. Beqir, n'dorë të Zotit e të Xhaferit, se boll punën pisk e ki. Niko, kujtova që nuk po vjen. Edhe unë kujtova që ti s'je ardhë. Edhe kish bo be ai kapedani. Nuk i tham veti kapedan pa e gjet atë njerin e lig që na ka bo kit tradhti. Po po, e gjonë. Du shumë Lume. Du shumë Niko. Ai Beqiri, lypi m'u taku me Çuturicën. E, vogël është ai m'u taku me ta. Po për udhën që kish shaju dikush, e pat llaf kush? Po bre, edhe për udhë, po... Xhaferi e pat llaf, po? Hajde Ukë, po shkojmë me gjetë Beqirin. Po, po shkojmë. I kom çu fjalë me dalë te ai veni ku jena sa të gjithë me ta. Rastësisht, kohëve të fundit kemi marrë vesh diçka që ka me ia djeg zemrën e shpirtin e tij. Feka ka m'i mbyll sytë pa mujt me pa djalin e vet. Xhafer, qaj që na ka tradhtu, ju ka duk pak që ja ka shënu udhën xhanarëve, po edhe na ka pru fishekët e prisht. Nuk shkrepshin. Pasha bukën. Nuk din gjo Xhaferi. Ma mirë t'bje me kallzu. Sonte ja ki me fol ti, ja ka me fol qikjo. Mal e Zi, m'bohet marak familja. Nuk e din as ku jam. Shkyme fenerin se nuk na duhet gjo. Po e... Shkyme, shkyme. Hajde.